Pacientët e rajonit të Pejës që kryejnë analiza biologjike në spitalin rajonal të Pejës, falë digitalizimit të shërbimeve, nuk kanë më nevojë të paraqiten fizikisht për tërheqjen e rezultateve. Ato u dërgohen përmes adresave elektronike ose platformave të tjera që pacientët i përdorin. Kjo lehtësi është funksionale dhe brenda reparteve të spitalit, duke mundësuar një qarkullim më efikas të informacionit mjekësor. Laboratori i biokimisë, mikrobiologjisë dhe patologjisë klinike pranë spitalit të Pejës ofron një gamë të gjerë analizash, përfshirë analizat e përgjithshme të gjakut, PSA, didmer, analizat e gjendrës tiroide, të 3 të 4 TSH, si dhe matjen e 3 mujorit për diabetin. Ky laborator realizon deri në 1 milion shërbime në vit, me një shkallë minimale të gabimeve. Shefi i këtij laboratori, Adem Qeku, thekson se shërbimet ofrohen si për pacientët e shtrirë në spital, ashtu edhe për ata ambulantor. Brenda vitit diku kemi përmi 1 milion analiza, kryjmë shërbime për pacientë të cilët janë shtruar në spital, po ashtu edhe për pacientë ambulantor, pacientë që nuk janë shtruar. Brenda ditët, brenda 24 ore, numri i pacientëve është përmi 350 pacientë. Disponojmë me aparaturë që është funksionale, aparaturë njëjtë sikur që e ka Instituti Biokimisë Klinike në Prishtinë. Në spitalin e Pejës, pacientët që janë të shtrirë nuk ka nevojë të presin për analiza, ato bëhen brenda ditës. Për pacientët ambulantor, analizat caktohen sipas një liste terminësh që mund të shkojë deri në 6 ditë në varësi të fluksit të kërkesave. Reparti është i renovuar, është ambienti i pastër. Nuk kemi të lashë sa i përket infrastrukturës në laborator. Për pacientat të cilët janë prej urgjencë që vinë dhe për pacientat të cilët janë të hospitalizuar, nuk ka absolut pritje. Shërbimi kryhet brenda asaj dite kur vjen kërkesa. Kurse për pacientat ambulantor janë me termine që shkon dikun deri në 5 dhe 6 ditë janë terminet, jo më gjatë. Shefi i laboratorit të biokimisë, mikrobiologjisë dhe patologjisë klinike në spitalin rajonal të Pejës, Adem Qeku, thekson se digitalizimi i analizave laboratorike ka ndikuar pozitivisht në efikasitetin e punës dhe ka rritur saktësinë e rezultateve. Sipas tij, ky zhvillim ka përmirësuar ndjeshëm cilësinë e shërbimeve dhe ka reduktuar mundësinë për gabime teknike. Për herë të parë, në nivel të Kosovës, që të bëhet digitalizimi i analizave laboratorike, që është ndihmës për neve, por të njëjtën kohë është edhe shumë më saktë në lëshimin e rezultateve përmes metodës kompjuterike. Gabimet analitike, të cilat ne i analizojmë analizat, është mundësia minimale e lëshimit të gabimeve për ndonjë parametër. Ne disponojmë me numëri aparaturash që për çdo rezultat që është i dyshim, është mundësia e përsëritjes në 5 deri në 6 aparate të tjera, me të njëjtin mostër të gjakut. Besport Gashi, menaxher i teknologjisë informative në spitalin e Pejës, tregon se si qytetarët tani mund t'i marrin rezultatet e analizave edhe pa shkuar fare në laborator. Ai bën të ditur se ky shërbim është falas dhe se fal digitalizimit, pacientët jo vetëm që kursejnë para, por edhe kohë. Së fundmi kemi lansuar edhe një digitalizim në laboratorin e biokimik në spitalin tonë, ku kjo është mundësu pa kosto, domethënë. Të gjitha shërbime deri tani që i kemi kryer si digitalizimi i rentgenit, digitalizimi i infermierisë, digitalizimi i laboratorit, gjitha nuk kanë kosto. Ky sistem e mundson që të dhënat të ruhen në kartelën e pacientit brenda hapësirës së spitalit, ku digitalizohet edhe fleta e rezultateve laboratorike, ku pacientit çdo raport që dorëzohet te pacienti e gjeneron një QR kod, ku QR kodi pasi që të skanohet, po demonstroj këtu, automatikisht hapet rezultati i analizës sikur këtu. Me këto është bërë mundur që rezultati të shkon te pacienti përmes emailit apo edhe platforma të tjera, gjithmonë duke respektuar dhënat personale të tij. Edhe me këtë e kursejmë pacientin, për shkak se pacienti vjen një mëngjes, i jap analizat, pastaj i njëjti duhet marrë prapë, kurse ne i shërbejmë 4 komunave. Në spitalin e përgjithshëm të Pejës, kohë më parë është bërë edhe digitalizimi i rentgenit.